Po ndiqni podcastin Miqesisht Elida, episodi 22. Miqësisht gëzim që takohemi. Uroj që ky podcast sjell disa pyetje ose të ngrër disa ide për cilat ju keni nevojë të mendoni. Dëgjim të këndshëm. Dhe ja kur rikthehemi në studio me njerë miq të dashur, sikur se kam lançuar në fakt që në startin e këtij transmetimi do t'japim ato këshillat e vlefshme për ata të cilët janë të përfshirë në biznes, por ta shohim në një tjetër aspekt sot, duke qenë se edhe herë të tjera kemi këshilluar për sa i përket anës së burimeve njerëzore, një aspekt shumë i rëndësishëm, shumë i fortë për ta mbajtur të konsoliduar dhe të suksesshëm një biznes. Natyrisht janë trajnime nga më të ndryshme të cilat duhen bërë në kohë për të kuptuar se sa rëndësishme është në vetvete të jesh i përfshirë totalisht brenda gjës që ti ke krijuar. Kam kënaqësinë të kemi një mikesht në fakt në studio e cila her pas here është këtu për të dhënë këto këshilla të free, ju shërben juve, na shërben neve, por edhe kuptoni se biznesi ka nevojë për këshillues biznesi. Është shumë e rëndësishme edhe kjo pjesë, është pikërisht Elida motra Eliazi që është me mua në studio. Mirë se erdhe dashur. Faleminderit që rikthehesh. Duke shumë mirë. Faleminderit shumë. Kënaqësi që jemi në sot, por Elida nuk është vetëm, është me një tjetër bashkëpunëtore, tashmë në punën e saj të përditshme, është pikërisht Ornela koordinatore trajnimi në dhomën e tregtisë në Tiranë. Mirë se erdhe. Mirë se gjej, faleminderit. Faleminderit që jemi në sot. Dhe në fakt është shumë e rëndësishme, Elida, të kuptojmë se një biznes ka nevojë të këshillohet her pas here, apo jo? Besoj ju loboni vazhdimisht për këtë, ne e ndërgjegjsojmë pjesën që na ndjekin, sepse ndryshe nuk mund ta mirëmbajnë atë dhe të marrin frytet për cilat ata kanë nisur. Shumë e vërtetë, do thoshë që kur e thoni fjalën loboj, unë nis direkt në biznesin im, unë kam nevojë të këshillohem vazhdimisht. Dhe jam e bekuar që kam këshilltar të mrekullueshëm, cilët janë të përfshirë nga afër dhe nga larg. E vërteta është pse është e nevojshme si në çdo gjë tjetër duam të mësojmë gjë re. Nëse jeta ecën, ndryshimet vinë, nëse nuk përshtatemi, ngelemi ne mbrapa. Dhe nëse jemi në biznes, kjo menjëherë reflektohet sa fiton në fund të ditës. Pra nuk ka të bëjë më shumë me teoritë përgjithshme, dhe nuk ka të bëjë me atë që duhet të jetë biznesi i madh, i vogël apo i mesëm, cili do që është duke prodhuar diçka, duke bërë diçka, ka nevojë ta bëjë më mirë. Dhe kjo është e vërteta, domethënë arsyeja dhe pse themi që duhet folur që duhet zhvilluar njerëzit, por jo me idenë të zhvillojmë për të zhvilluar, për çfarë janë nevojat e biznesit, specifikisht duhet marr ai këshillim apo ai trajnim, nëse quhet trajnim. Personalisht nuk jam me fjalën trajnim, se trajnim do të thotë është një gjë që bëhet një herë dhe mbaron. Momentale. Në fakt është tamam, është një gjëja më mirë është vlerësimi i një situate të një biznes, dhe të gjesh çfarë nevojash ka, dhe pastaj të bësh në mënyrë të si ai rrobaqepsi të presësh tamam atë formën e trajnimeve që duhen për atë biznes. Dhe unë më shumë loboj për këtë, dhe ndaj quhet dhe coaching, ndaj quhet dhe konsulencë, sepse ka një jetë gjatësi. Ka një jetë gjatësi dhe nuk është dhe e rëndë dhe për kosto biznesi, nuk është e rëndë, për sa kohë është që ti di planifikon që 1 apo 2 ditë i ke për një biznes, dhe me ata merresh në mënyrë të vazhdueshme, krijohen urat e besimit, dhe jam duke fol nga vetja, por nëse do të thosha për një biznes, në përgjithësi do të thosha që është vetëm kjo e vetmja rrugë për mendimin tim, nëse do të përmirësohesh në aspektin e burimeve njerëzore. Dhe ti jesh afatgjatë, sepse në fundit ky është qëllimi kryesor i çdo kujt që nis në biznes. Sa shkuptuar një gjë e tillë, duke qenë se ju jeni shumë afër trajnimeve të cilat ofrohen tashmë. Ornela, është kuptuar nga ata që bëjnë biznes dhe janë, le të themi, pjesë e këtyre trajnimeve? Ajo që bëjmë në çdo ditë është vlerësimi nevojave në fakt për trajnime, për biznesin konkretisht. Edhe nga një training need assessment që është bërë që dhjetorin e kaluar dhe është në vazhdimsi nëpërmjet pyetësorëve dhe sondazheve të ndryshme dhe telefonatave, është pak vështirë për t'i mbledhur gjithë këto informacione, por që është pjesë e punës përditshme edhe është ajo që ne bëjmë çdo ditë për të kuptuar më mirë nevojat edhe problemet që biznesi ka. Si që thadhe Elida, është e rëndësishme që të bëhet kjo pjesa e zhvillimit njerëzor në fakt. Jo gjithmonë mirë pritet nga biznesi jonë, por që është e domosdoshme dhe ajo që ne kemi nisur, duke qenë se kuptuam që kishte një nevojë për burimet njerëzore, si kurse ka dhe për trajnime të tjera në fakt, për shitje apo marketing, burimet njerëzore ishte një nga
problemet kyçe që ne dalluam. Që nevoja kryesore momentalisht. Dhe nisëm të bashkëpunim me EMI coaching, me Elidën konkretisht, dhe nuk ishte një trenim si kurse e tha Elida, në fakt është si një program, si një journey, si një udhëtim në fakt. Pra një trajtimi për hershëm. Po, me 3 sesione në fakt, në shtator, tetor, 3 module. Shtator, tetor edhe nëntor. Dhe besoj se do vjoj dhe vitin e ardhshëm me module të reja. Pra e parë si një nevojë, por le themi nisja një platforme të re, po themi ndryshë nga jo që ka ndodhur ko më parë, apo jo. Besoj edhe vetë bizneset e kanë kuptuar rëndësinë e kësaj gjëje. Besoj që ka në treg dhe ka trajnime të mira, ka trajnime të mira, por trajnimi ngelet gjithmonë, si thash, është njësoj si në që së të flasim një analogji të thjesht për këdo. Edhe e theksuam që i vëm emrin trajnim, po në fakt është një lloj trajtimi për hershëm. Tamam trajtim, dhe unë mund gjia fjalën coaching është tamam trajtim ose stërvitje e vazhdueshme. Në cilën mbasi ndërtohen ca ura bashkëpunimi, dhe në fakt edhe me grupe që ne punojmë tek dhoma, janë 3 grupe, të cilët kryesisht janë drejtues biznesi, janë drejtues burimeve njerëzore ose aspirant për këto 2 pozicione. Dhe ajo që vëmë re në fakt është një tërheqje dhe jo një, do thosha, një shpërthim. Sepse gjithmonë burimet njerëzore janë parë në atë kuadrin e shefit kuadrit të njëhershëm ose të shefit personelit, që në fakt ishin, po ta përkthej tamam ishin spionët e drejtorit, në qoftë se ose të pronarit, por jo personat të cilët e shohin si një fitim nëse punojnë si tyre zhvillohet. Dhe unë besoj që kjo është sfida më e madhe që ne kemi. Të gjithë duam të vinë dhe nuk është një gjë e shtrenjtë, dhoma nuk i ka antarësi, kështu që nuk i ka të shtrenjta trajnimet që bëjnë, por ajo që ndodh është që pjesa e ardhjes aty dhe marrja e përsipër e bërjes së disa ndryshimeve, pastaj do kohë. Që këtu është edhe një shenjë e mirë, po themi. Sepse për sa i përket burimeve njerëzore, për gjitha bizneset ne her pas here diskutojmë edhe kështu mes miq, problemi kryesor janë burimet njerëzore. Forma se si ata do shesin produktit, po themi, si do ta promovojnë dhe transmetojnë atë. Dhe në këtë aspekt duhet nis koncepti që nga kryesori, që nga boshti. Fillon andej, ne besoj fillon andej sepse ka të bëjë me atë që quhet kultura e kompanisë. Është me çfarë është e adhurueshme dhe çfarë është e dënueshme në një kompani. Dhe zakonisht to dalin nga pronari, nga drejtuesi i kompanisë. Edhe një herë? Okej. Ideja është që në momentin që ne flasim për drejtuesit kryesor, ata janë që vënë, të themi, vini re që në një biznes të madh nëse ndrohen drejtorët, fillon ndron çdo gjë dhe thuhet në kohën e atij drejtori ishte okej të çoheshe të pije një kafe dhe të mos e kishe problem. Dërsa tani në këtë kohë është kanë frikë nga kjo, kanë frikë nga ajo. Në fakt është kultura e punës, që do thosha kultura në përgjithësi, që sjell drejtuesi. Është shumë e rëndësishme të bëhet, le të themi, edhe pozicionimi i duhur. Është edhe ky diskutimi botëror, jo vetëm shqiptar, të jesh pronari apo të jesh lideri që të rresh grupin nga pas. Pra të jesh shefi i cili jep urdhrat. Është edhe kjo një ndarje shumë e rëndësishme dhe unë besoj që ndikon, le të themi, në klimën përreth, apo jo? Shumë e vërtet. Shumë e vërtet. Është pak vështirë në fakt, sepse sikurse e tham, burimet njerëzore janë aseti kryesor i një kompanie, mirë, po jo gjithmonë është departamenti që vlerësohet më së shumti sikurse duhet. Edhe është ndikon edhe klima, në fakt edhe kultura. Ne kemi një klimë biznesi shumë pasigurt në Shqipëri. Edhe kjo sjell edhe të tjerat pastaj. Por që ka nisur një qasje re, trajnimet po vlerësohen më shumë, edhe pjesa e burimeve njerëzore është ajo që vendos se çfarë duhet zhvillohet më tepër në kompani. Unë mendoj që kjo është pjesa. Ndryshon mendësia. Apo jo? Mendësia unë mendoj që është, si thot Ornela, është kjo qasje re. Dhe kemi të bëjmë me ca njerëz shumë të mirë. Shumë të mirë. Imagjino, kur ne futemi në këto trajnime tona që janë 3 ditë, bazditeve, është shumë interesante të shohësh që në darkë, kur futemi në pjesën që bëhet vonë, futemi në pjesën praktike që futen në rolin e burimeve njerëzore, apo në rolin e drejtuesit, apo në rolin e punonjësit, nuk dalin dot nga roli. Kaq mendoj unë është nevoja për të gjetur qasin e re. Edhe psikologjisht në një farë mënyrë se çfarë efekti po ka ky trajnim si të gjithë ne, domethënë si të gjithë ne, në moment që shikon që çfarë flitet sfidat që janë në biznes janë të njëjtat pothuajse. Ndryshon vetëm në nuanca. Po sfidat janë të njëjta. Është kjo që thatë ju, është spari, e ke drejtorin një drejtues të merrfillt, udhëheqës që të drejton, që të jep drejtim, apo e ke një person i cili thjesht urdhëron.
thjesht do vetëm lekët në fund të ditës. Që janë rëndom, janë normale. Nuk i vëmë me faj se kush ka dalë në treg për këto ka dalë që të ketë fitim. Nuk kuptohet që gjatë rrugës këta njerëz me cilët i punon, mund t'i bësh që të jenë të lumtur të punojnë për ty dhe të punojnë më shumë dhe të prodhojnë më shumë, ose mund të lodhen shumë dhe gjatë rrugës ti nuk i ke më të përfshirë, po i ke, do të thosha, në të kundërt. Kesh funksionon teknikisht. Shumë e vërtet. Në qoftë do marrim një biznes të thjesht fare, një biznes shërbimesh. Mund të jenë shumë mirë kur takojnë drejtorin dhe janë dakord sepse është problemi punës, papunësia është e lartë, ku do vënë në një vend tjetër, ama në momentin që nuk kanë, do të thoshja pjesën e dëshirës, që ndihen të vlerësuar ati ku janë, që ndihen të trajnuar për punën që bëjnë, që të kenë aftësitë e dura, në moment që largohet drejtori, ti e klienti dhe ti i ke përballë. Automatikisht ta reflektojnë tek ty. Automatikisht ti si klient nesër nuk do vish më nëse ky personi nuk është as i trajnuar, nuk është as i motivuar, që dhe po s'di të thotë më fal, se di, s'di nga të vërë gotën e ujit, nga të vërë kur vjen të shërben. Detaj edhe fare shumë të vogla. Ta bjen kështu, po logika është s'di është okej. Po nëse nuk do doj, kjo është e dukshme vetëm te klienti. Dhe resto pastaj shkon pronarit. Me thënë e them me një analogji të thjeshtë, funksionon zinxhir, pra e gjitha kjo dhe prandaj tregohet njerëzore, është tamam. Ata mund të vlerësojnë shumë mirë për tavolinat e bukura që kanë më në këtë lokal, për menun e shkëlqyer, për kuzhinierin që e kanë shumë të mirë shefin. Por është personi që shërben, që ose të mban si klient ose të mban. Cilat grupet biznesit, Ornela, kryesisht kanë patur interesin parsorë, le themi, në këto trajnime që ju, si dhom tregtie, keni filluar të ofroni? Kryesisht që nga televizione, në fakt, telekomunikacioni, energjetik gjithashtu kemi patur, edhe firmat e prodhimit, kompanit e ndryshme. Janë të gjitha kompanit të cilat, të gjitha kompanit dhe firmat të cilat kanë nevojë. Burime njerëzore duhet këtë gjitha ndenët në të gjitha kompanit. Edhe ashtu që ka përthithur më shpejt interesin për një gjë të tillë. Telekomunikacioni do të thoja më tepër. Telekomunikacioni është vetë fusha e tillë apo jo? Kështu që ka pasur dhe bizneset e krijuara vetë, domethënë. Kemi pas drejtues biznesesh, cilët janë realisht shumë të interesuar. Dhe ajo që ndërtojnë në fakt është si struktura, nëse i ndërtojnë që në fillim më pëlqen, sepse janë disa biznese që kanë nisur mund të kenë 3-4 vite në treg, dhe ajo që kërkojnë është si ta bëjmë siç duhet. Mos mësojmë nga gabimet. Zakonisht janë shumica me shumë inxhinier, duhet të jenë ndoshta biznese të cilat kanë të bëjnë me ndërtim. Është qartë. Po sigurisht po pjesë e programit, në fakt, sikur se tha edhe Elida në teori, që është munduar që ta vendosim në praktik bashkë, ka i qenë edhe pjesa e dhënies së ushtrimeve të tilla mjaft realiste, si vendosja e objektivave konkrete për ta bërë më eficient rolin e tyre në kompani, në fakt, si pjesë e burimeve njerëzore që janë. Dhe ju keni në plan, besoj që ky tjetë një projekt afatgjatë. Programi vazhdueshëm dhe i qëndrueshëm. Nuk është momental për ta bërë të qartë, duke qenë se ne theksuam faktin e një rëndësie trajtimit të vazhdueshëm, apo jo? Ju jeni në një bashkëpunim tashmë, apo jo? Besoj, jeni të lumtur sepse jeni të përhapur më së miri në të gjitha kategoritë e biznesit, sepse nuk flas vetëm për bizneset e mëdha, apo jo? Ne i përmendëm telekomunikacionin apo tipet e këtij biznesi që natyrisht ka nevojë sepse burimet njerëzore të mëdha, por edhe ato më modestat, edhe më të thjeshtat, apo jo? Ku impakti është shumë i afërt edhe me klientin. Kudo ku ka njerëz që shërbejnë, automatikisht është e nevojshme dhe sa më i vogël të jetë biznesi, mendoj unë, aq më taftë duhet të jenë këta njerëz. Domethënë, nëse e shohim në këtë aspekt të thjeshtë fare, do kuptojmë sa i vlefshëm është që drejtuesit ta marrin seriozisht ngritjen e një funksioni të burimeve njerëzore. Që do të thoshë do të ishte shumë mirë fjala bie dikë që i kanë të aftë, një person i cili është nga këta që quhen people person, që ka aftësi komunikative shumë të mira, do të ishte shumë mirë që të fillojnë të investojnë tek këta njerëz. Dhe çfarë do bënin për shembull është nëse nëpërmjet dhomës ata do harin të kuptojnë çfarë ofrohet dhe unë besoj me antarësinë në dhomë ose me lidhjet me dhomën, do harin të kuptojnë çfarë ofrohet në mënyrë të gjatë. Për shembull, le të themi në shtator me grupin që kemi filluar,
ishte gjë e parë ishte të shikonin çfarë nevojash konkrete kanë. Tani jeni me një grup me cilin e ke nisur dhe me të do ta përfundoni, le të themi këtë trajnim. Kanë qenë të hapura modulet, kanë ardhur dhe të tjerë, por ka qenë një grup rreth 60-70% po, kryesisht i qëndrueshëm, sikur se thamë ishte një udhtim që duhet të mbyllej me po këta. Ideja është që ne duam që njerëzit të marrin atë që kanë nevojë konkretisht. Dhe thashë shtator ajo që u bë, mendoj që u bë mirë, atëherë morën vesh çfarë që nevojat e këtij grupi dhe pam që ishin realisht të nevojshme ishte si të bëj vlerësimi i punës, dhe këtë e bëm tetor, dhe tani jemi për të bërë sot, nesër pas nesër, është për të bërë paketa e kompensimit, shpërblesa. Si mund të jetë kjo për të përdoret si një levë në biznes që të rriten fitimet. Do me thënë aty që ne flasim të gjithë paketa e kompensimit, nga çfarë përbëhet, po më shumë konkretja ajo që ne duam të çojmë, të përçojmë është duke u vendosur në një sistem të rregullt, të mirë ndërtuar në një kompani, është si një mënyrë që t'i bëjë punonjësit të punojnë më mirë dhe të jenë më të kënaqur. Mund të jetë e njëjta pagesë, është mënyra se si motivimi, pra forma, se si u drejtohesh dhe se si afron, le të themi. Shumë e vërtet. Këtë arsye për të punuar. E vërtet, dhe pjesa e burimeve njerëzore ose e funksionit të burimeve njerëzore, se kur e themi burime, mund të jetë kuptimi i një funksioni të madh apo një strukture të madhe, thuash po dali se ne kemi një kompani të vogël, nuk kemi. Mund të kesh funksionin. Atë funksion që ti e shikon që dikush mund ta bëjë me shumë dashamirësi. Një person që është interesuar të shikojë të tjerët të ecin, të zhvillohen. Pra, ky funksion, ajo gjë që shikon është si mund t'i bëj këta njerëz, si të jenë më të motivuar në atë që bën. Si mund të jetë kjo pagë që jepet, të jetë të vej paga tek i Zoti, kur i thon, të shpërblehen në bazë të meritës, dhe sa e madhshme është kjo, pastaj sa transparente është. Sa mund ta shikojnë të gjithë se si funksionon. Këto janë problematika në fakt që biznesi shqiptar i ka evidentuar ndoshta edhe nga eksperienca e punës dhe e viteve. Absolutisht, po, do thosha biznesi shqiptar dhe biznesi kosovar do thosha që kanë të njëjta gjëra. Do me thënë, unë besoj fort, të po thosha edhe me Ornelën ku po vinin në makinë, që besoj fort tek ato pyetësorët, surveys, dhe kam surveys të cilat tregojnë të njëjtat probleme. Dhe problemet janë zakonisht që keni parasysh një biznes të gjithë e din sa paguhesh, sa paguhet tjetri, sa paguhet tjetri. Nuk din pse ty të është dhënë kjo rrogë, por ky fakt mund të shërbesi demovim për dikë dhe motivim për dikë tjetër. Dhe kjo është pjesa që zakonisht duhet të jetë një sistem në vend, një sistem i cili është i njëjti, një sistem të themi filtrimi i njëjtë, që njerëzit ndihen të barabartë, të vlerësuar në mënyrë të barabartë në bazë të punës. Ajo që po mundohet, Elida thotë është ndodh sepse nuk bëhet gjithmonë në vlerësimin në bazë të matjes së performancës, fatkeqësisht. Absolutisht, ajo që vëmë re kjo ishte. Dhe është një nga ankesat më të zakonshme që dëgjojmë në të gjitha vendet ku punohet. Aq më tepër kur është kjo dienia për pagën e tjetrit, natyrisht fillojnë po, merren vesh edhe pse në fakt ka pasur dhe vazhdon të funksionojë rregulla të cilat në një farë mënyrë i ndalonin gjithsecilit të drejtën për të treguar. Ajo është private, supozoj të jetë private. Pikërisht. Por që në momentin që dikush ose mburet kot, ose e thot kot, në atë moment më falni ka prishur një balans. Kështu që këtu fillojnë problemet dhe unë besoj se cili në vendin e tij të punës e ka rastisur një herë të vetme, po themi. Kjo është, por kjo nuk do t'i ndonjëherë, është në kurreshtje njerëzore. Dhe po nuk di shifrat tamam, ajo që ti do dish dishin për afër që të prish punë. Ideja është që nëse sistemi i shpërblesës është i lidhur direkt me punën që bën, me nivelin e performancës që ti ke, kjo do t'jetë shumë e dukshme dhe ky është një çelës që nëse mëson ta bësh siç duhet, kjo nxit që gjithë të punojnë. Në rast se ti shikon që pagesa nuk është e lidhur absolutisht me punën që bën, por dikush paguhet se është miku drejtorit, mikesha, nipi, nipesha, nepotizmi i duhur, ose mund të jetë nepotizëm partjak, buri qa emri duash, por është qasjet partjake të gjërave, ajo që ti bën ke vrar atë personin që do të punoj. Dhe në fund të ditës është prap pronari që humbet, janë drejtuesit e kompanisë, vetë kompania, pra është flasim për një funksion të burimeve njerëzore, që në momentin që ditë zhvillohet, gjën e parë që do bëj do zhvilloj të tjerët, duke vënë ca sisteme në vend. Burimet njerëzore nuk janë pronarë të këtyre sistemeve, por janë mirë mbajtësit. Janë ata që e bëjnë që sistemi të funksionojë. Dhe ndaj po themi që dhe kur flasim në bizneset vogla që duhet të ketë një funksion të dikujt që merret me njerëzit, dhe mund ta quhet me burime njerëzore, me çfarë emri të madh i vësh, në fund të ditës e rëndësishme është që duhet të jetë dikush që të interesohet
për zhvillimin atyre që janë aty, për ecje në karrierë, për fitimin e besnikërisë së tyre për të qëndruar në kompani. Kjo është pjesa e luftës madhe që bëhet për talente. Do me thënë, çdo gjë që unë them që ka të bëj, nuk ka të bëj fare me madhësinë e kompanisë. Janë ca gjëra që të paktën to që ndajmë bashkë janë aq aksioma sa dua që gjithë secili të kuptojë që po, mund të bëj diçka më mirë. Pastaj ka, siç thash, nuanca, ka ndryshon pra. Ka, sepse këto të telekomunikacionit janë shumë të organizuara, kanë kompanit mëma që janë në botë. Funksionojnë me strategji të mirëfillta, shpesh edhe të standardeve, po themi, botërore. Kanë struktura reale, në fakt. Kështu që, po platformën me cilën u vendos të bëjë ky trajnim, natyrisht vinte pas monitorimit që u pat në lidhje me nevojat. Dhjetorin e kaluar, ne çdo dhjetor në fakt bëjmë një training need assessment, një vlerësim të nevojave të tregut për trajnime. Gjithmonë për komunitetin e biznesit. Dhe aty realizuam që ishte nevoja konkrete për burime njerëzore, duke qenë se kishte nevojë për komunikim, për kujdesin ndaj klientit, burime njerëzore, marketing dhe shitje. Mirë po, burimet njerëzore me këtë program munduam që ta mbulonim nëpërmjet këtyre 3 moduleve, sikur se ju thashë nisi si një journey dhe po vazhdojmë. Dhe ja po konkretizuar. Dhe ja po vazhdojmë. Jemi duke mësuar. Është sfidë në fakt, sepse gjithmonë gjejmë. Një sfidë tamam që ka treguar, po themi, frutat që në fillim nga interesimi, apo jo? Gjithmonë gjejmë kërkesa të reja, nevoja të reja. Edhe sikur se tha Elida, ne mundohemi që t'i qethim këto në bazë të nevojave të tyre. Pra keni bërë mirë, që keni bërë këto monitorimi dhe keni dalë në këto konkluzion. Tani po testoni dhe po merrni le të themi atë impaktin pozitiv të të gjithë kësaj. Urojmë këta që kanë ardhur dhe që kanë hyrë kësaj rruge. Çfarë këtë do të themi, qënë se im në fund do të bënd një thirrje, le të themi një ndërgjegjësim për pjesën tjetër që ende nuk janë bërë pjesë e këtij trajnimi. Realisht është le të vinë të flasin. Ne duam të flasin. Në moment që fillon një dialog, marrin vesh çfarë nevojash janë. Dhe kur ke një nevojë, dua zgjidhje. Dhe kush ka nevojë për zgjidhje është më mirë të vi të kërkoj të flas, se sa të ri dhe çfarë të vi të vi. Tregu në fakt ofron shumë gjëra, ofron shumë trajnime. Nuk është se jemi vetëm ne dhe po e bëjmë këtë. Jam duke thënë që është shumë e nevojshme që njerëzit ta dinë që duhet të zhvillohen. Mund të vënë tani fillon fundi vitit dhe fillon viti tjetër. Mund të vënë disa objektiva, të cilat janë shumë të kapshme. Edhe kjo është e rëndësishme, ta nisni vitin tjetër me objektiva të qarta. Dhe këto objektiva kanë të bëjnë me njerëzit. Dikush ka problem se i largohen shumë punonjës. Dikush ka problem që si ikën asnjëri. Të dy janë gjendje të smura të biznesit, sepse nuk ka një lëvizje qarkullim të shëndetshëm. Dhe ka nevojë për këshillim. Ka nevojë, besoj. Patjetër që po të falenderoj shumë Elida për pjesëmarrjen tënde. Ornela, suksese në këtë punë impenjative, do thoja unë, por edhe që ka atë satisfaksionin në fund dhe besoj se kemi vlerëtuar për një kategori të caktuar që është lidhur me biznesin. Besoj shoqëria shqiptare është e lidhur ngushtë me biznesin, qoftë edhe për biznesin e vogël, për vetpunësimin, për ato kompanitë e vogla të ndërtuara nga gjithë secili ku është mirë të dini formën se si ta mirëmbani dhe të jetë sa më tepër afatgjat. Shkëputemi në pak momente muzikore dhe rikthehemi me temën e ftuarit në fundit.